السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Unë her pas here ju tregoj ngjarje besimnxitëse që janë të atyre njerëzve që kanë treguar se si e kanë pranuar xhamatin musliman Ahmedia, ose që tregojnë për jetimet e tyre shpirtërore pasi e kanë pranuar xhamatin, ose që tregojnë bekimin e Zotit të Madhërisëm ndaj këtij xhamati dhe që tregojnë shtimin e antarëve në besim e iman. Shumë njerëz më shkruajnë që të vijojë përmend ngjarje të tilla, sepse këto jo vetëm që janë interesante, por tërheqin vëmendje edhe të rinjve tanë që ata të përmirësojnë besimin e tyre. Dhe gjithashtu më shkruajnë që këto ngjarje na nxisin edhe neve në besim dhe na tërheqin vëmendje për ta përmirësuar veten tonë shpirtërisht. Disa ahmedian të lindur shkruajnë që ngjarjet e ahmedianëve që nuk kanë qenë ahmedian të lindur por që tani po e pranojnë xhamatin na turpërojnë, sepse na tërheqin vëmendje se ne që jemi të lindur ahmedian duhet të shtohemi në besim më shumë. Gjithashtu disa ahmedian të rinj, pra që pranuan xhamatin më vonë, tregojnë se këto ngjarje na shtojnë edhe neve besimin. Por njëkohësisht ka edhe të tillë që jetojnë në këto vende perëndimore, ose ata të cilët e pandehin veten shumë të arsimuar, shumë të kulturuar e të zhvilluar. Këta në thelb kanë ardhur nga Pakistani, por bota kaq shumë i ka tërhequr ata në vetvete saqë, ose ata janë zhytur kaq shumë në botë saqë nuk kanë më vëmendje tek Zoti i Madhërisëm, ose nuk kanë vëmendje të tillë që është detyrë e një ahmediani dhe që është edhe e drejta e Zotit, dhe ata që e pranojnë Mesiun e premtuar alayhi salatu sallam që hyn në betin e tij e kanë për detyrë ta kenë një besim të tillë. Pra njerëzit e tillë
Se pari nuk përmbushin kërkesën për të, pra nuk kushtojnë rëndësi për të përmbushur kërkesën të drejtat ndaj krijesave të Zotit dhe ndaj Zotit, ose nëse edhe sikur kanë, e kanë shumë pak, janë të pavëmendshëm ndaj porosive të Zotit, të porosive të besimit. Të tillët për ngjarjet që tregojnë ahmedianët e rinj, ose për ngjarjet që shkaktojnë nxitjen e besimit tek të tjerët, kur i dëgjojnë ngjarje të tilla, ata ngrejnë si akuzë që këto ngjarje të bejtit, të pranimit të xhamatit ose të nxitjes në besim janë vetëm në vendet afrikane ose në vendet arabe ose në vendet lindore aziatike. Pse ngjarjet e tilla nuk ndodhin në Evropë? Pse vallë njerëzit e Evropës, pra njerëzit e tillë pyesin që pse vallë njerëzit e Evropës nuk shikojnë, nuk udhëzohen përmes ndonjë ëndre, përmes ndonjë rruge tjetër me komunikimin me Zotin? Se pari dua të them që ata që jetojnë në Evropë, por ata që i kushtojnë vëmendje besimit, edhe ata marrin shenja prej Zotit. Zoti edhe atyre u tregon shenja e së vërtetës, hap rrugë edhe për ta. Edhe këtu në Angli ka shumë ahmedian të rinj, pra që pranuan xhamatin tani, që janë britanik, vendas. Dhe ka edhe të tillë që kanë kohë që e kanë pranuar xhamatin dhe çdo ditë ushtohet besimi. Qoftë ata që sapo e kanë pranuar, qoftë ata që kanë pranuar pak më herët. Dhe ata kalojnë nga përvoja që janë të jashtëzakonshme dhe të cilat u ashtojnë në besim, edhe në besimin ndaj Zotit, edhe në besimin ndaj xhamatit, pra në vërtetësinë ndaj xhamatit. Dhe i lidhin akoma më shumë ndaj kalifatit. Këtu ka edhe burra, edhe gra. Dhe ata tregojnë ngjarjet e tyre vetë në për ijtimat e lajnas, pra të grave dhe të burrave. Disa kanë treguar edhe në kanalin e xhamatit, MTA, e janë shumë besimnxitëse. Pra njerëzit edhe të perëndimit që jetojnë në perëndim, që i kushtojnë vëmendje besimit. Zoti i Madhrishëm edhe atyre u tregon shenja. Edhe atyre u tregon vërtetësinë e ahmediatit. Pastaj ka edhe një pjesë që ndonë se nuk e ka pranuar ahmediatin, por e kupton e përsinë e islamit përmes ahmediatit. Dhe ka plot ngjarje që unë pas udhëtimeve të mia ose pas xhelseve salana ju tregoj. Por ajo që është e rëndësishme që duhet ta mbajmë mend është që Zoti i Madhrishëm udhëzon atë i cili shkon tek Zoti, kthehet tek Zoti. Nëse një njeri është i zhytur në materializëm dhe e ka bosh vendin, hapësirën për Zotin, dhe që nuk ka lidhje me besimin, dhe vet ai është i vendosur për ta shkatruar ahiretin, atëherë edhe Zoti nuk e përfill një njeri të tillë dhe ai privohet nga udhëzimi. Pastaj shikojmë edhe historinë e profetëve që tregon që ata që i kushtojnë rëndësi besimit në përgjithësi janë njerëz të pafuqishëm, njerëz të varfër. Dhe
pikërisht te kjo shtresë në përgjithësi, pra te njerëzit e thjesht, njerëzit e paaft kam më shumë interes të shkojnë drejt Zotit, edhe ndërsa njerëzit e fuqishëm, njerëzit materialist thonë, edhe këtë gjë e ka treguar edhe Zoti i Madhrishëm në Kur'anin famlar. Dhe këta njerëz thonë për besimtarët, çfarë vlere keni ju? Hum aradhiluna badi ar-ra'i, thot Kurani, që si pra njerëzit materialist thonë, sipas nesh, ata janë njerëz më të poshtër. Kështu që materialistët janë kapluar nga aroganca e tyre. Ata nuk kanë kohë që të lirohen nga aroganca e tyre dhe t'i kushtojnë vëmendje besimit. Dhe shumica e banorëve të Evropës tashmë është bërë gati ateiste në të vendeve perëndimore. Kur ata nuk kanë interes ndaj Zotit, atëherë edhe pse Zoti duhet të ketë interes ndaj tyre, që t'i udhëzojë ata. Hazret Mesiu premtua alayhi salatu wassalam për njerëzit e tillë materialist thot: në surën Al-Asr, Allahu i Madhërisëm tregon shembullin e jetës së mohuesve, duke thënë që jeta e tyre është si jeta e shtazëve, që është e kufizuar vetëm tek të ngrënit dhe të pirit edhe të përmbushjes së epshëve. Ya'kuluna kama ta'kuluna al-an'am, thot, që ata ushqehen sikur shtazët. Por shikoni, Mesiu ibn Islam thot, shikoni një ka që ushqehet, por kur vjen koha për të lëvruar tokën nuk çohet dhe ri ulur, sepse në kohën e vjetër bujqët e përdornin qet, edhe këtu më përpara përdornin kuajt. Pra në kohën kur vjen koha për të lëvruar tokën, ai nuk çohet. Çfarë bën bujku? E merr edhe e çon në thertore dhe e shet. Në të njëjtën mënyrë, edhe për ata të cilët shpërfillin porositë e Zotit dhe jetën e tyre e kalojnë në likësi dhe shthurje, Zoti i Madhrishëm thot për ta: Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Thuaj, pse do përfill Zoti im për ju nëse ju nuk i bëni dua atij, nuk e thirrni atë. Pra Zoti i Madhrishëm përfill atë që përulet para tij. Hazret Mesiu premtu alayhi salatu wasalam, duke shtuar më tutje, thot që besnikëria, sinqeriteti është një gjë e madhe. Pa këtë, veprat e mira nuk mund të përsosen. Zoti i Madhrishëm nuk e lëshon praktikën e vet, edhe njeriu nuk e lëshon praktikën e vet. Prandaj Zoti tha që ata të cilët walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, që ata që duke qenë në Zot mundohen dhe e kërkojnë, Zoti u hap, pra i hap rrugët e veta. Pra njerëzit që janë në kërkim të rrugës së Zotit dhe janë të etur për ta gjetur atë, ata edhe udhëzohen, shtohen në besim, përparojnë akoma më shumë në besim. Disa njerëz, Zoti i Madhrishëm për shkak të disa veprave të tyre i bekon. Prandaj ngjarjet që ne përmendim këtu janë pikërisht njerëzve të tillë, të cilët janë në kërkim se si mund ta gjejnë rrugën e drejtë, ose siç u thash, ka edhe ngjarje të tillë që Zoti i Madhrishëm i bekon për shkak të një vepre të tyre, edhe u tregon rrugën e drejtë.
do t'ju tregoj disa ngjarje në përparimin në sinqeritet. Nga Burkina Faso, Amir Sahibi i Xhamatit thot që në një fshat kur misionari vendas shkoi për të bërë tabligh, edhe pas tablighut kur kërkoi që kush do të pranojë xhamatin, vetëm një grua e moshuar e pranoi. Dhe Muallim Sahibi, pra misionari i xhamatit, tregoi që nga këtu 15 kilometra larg është xhamia e xhamatit. Nëse dikush dëshiron të informohet për xhamatin, le të vijë atje edhe aty ne falim edhe xhuman. Pra, por betin e kishte bërë vetëm ajo grua plak. Misionar Sahibi thotë që për shkak të shiut, rruga që ndante fshatin dhe xhamin ton kishte një prua, dhe ajo për shkak të shiut ishte mbushur me ujë. Dhe kjo grua e moshuar çdo xhuma nise nga shtëpia me sejaden e vet, edhe kur e shikonte projnë edhe nuk e ka përcente dot, aty shtronte sejaden edhe e thoshte me vete që unë e kam niyetin që ta fal xhuman me ahmedianët, dhe nga që ky lum nuk më lejon, e këtu do ta fal namazin tim. Dhe kështu ka vepruar për 1 muaj. Dhe më pas kur uji u largua, ajo erdhi edhe ja tregoi gjithë ngjarjen. Misionar Sahibi kur shkoi në atë fshat prap, u tregoi ngjarjen e kësaj plake, që duke treguar se si Zoti i Madhërisht i ka dhënë forcë që kërkonte të vërtetën dhe e pranoi të vërtetën, dhe Zoti e ka bekuar që të jepte sakrifica kaq të mëdha, që shkonte çdo xhuma aty edhe në pamundësi për ta kapërcyer lumin, shtronte sejaden dhe falte namazin atje. Kur Muallim Sahibi tregoi këtë ngjarje, edhe njerëzit e tjerë që ishin të afërmit e saj, që e njihnin atë grua, 30 njerëz prej tyre e pranuan xhamatin. Pra në këtë mënyrë Zoti ka krijuar, ka hapur rrugë për udhëzimin edhe të tjerëve. Ka edhe të tjerë të cilët e pranojnë xhamatin duke parë në një ëndër. Nga Franca, një grua Asia Sahiba, pra zonja Asia, ajo e pranoi xhamatin, pra bëri bejtin. Ajo thot që unë po përshkruaj ngjarjen e bejtit tim për arsye që ju të gëzoheni prej meje dhe të më pranoni në xhamatin tuaj të bekuar. Thot, një ditë në internet, si gjithmonë, kërkoja kanalet e reja, edhe ndërkohë pash gjeta linkun e kanalit të xhamatit ku jepe emisioni, transmetoi emisioni live El Hiwarul Mubashir. Edhe unë shikoja njerëz panelin që tregonin argumente bindse për vdekjen e Hazrat Isait alayhi salam. Edhe pikërisht para pak ditësh kisha parë në ëndër që unë po bija në pus, edhe kisha kapur kangjelat që të mos bija, edhe ndërkohë këmbët i kisha të varura akoma drejt pusit. Ndërkohë shoh që 3-4 zogj të bardh vinë, edhe ata ishin në përpjekje për të ma shpëtuar. Fillimisht nuk i kisha kuptuar ëndrën, por më vonë kur e gjeta linkun, kuptova që ata zogj nuk ishin tjetër kush, por antarët e panelit të këtij emisioni. Fillimisht nuk e dija që themeluesi i këtij xhamati ka deklaruar të jetë edhe Mesi dhe Mehdi, por pastaj vendosa të lexoja, studioja librat e Mesit premtuar sallallahu alaihi wasallam, dhe aty unë nuk kam gjetur asgjë tjetër përveç Islamit, madje kam gjetur një mbrojtje të fuqishme të Islamit, të Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të muslimanëve. Dhe kam parë një njeri
të fuqishëm që e bënte këtë detyrë, kur kam bërë istihara edhe kam bërë dua, një shoqe tjetër më tha që ajo kishte parë në ëndër që unë bashkë me të shkuam te shtëpia e vjerrës edhe unë isha në kërkim të një dhome të veçantë. Edhe pash një dhomë e cila ishte ndriçuar me nur dhe e rehatshme dhe i thash që këtu do të qëndroje. Nga kjo ëndër e asaj nxora përfundimin që duhet ta bëja betin, edhe kështu që e bëra betin, kjo ishte arabe. Një grua nga Turqia, zonja Mira Saheba, tregon ngjarjen e bejtit të pranimit të tij në xhamat, se si përmes kanalit MTA ajo e ka pranuar xhamatin. Thot, në 2010-ën u njoh me xhamatin, e pranoi pash që burri im shikonte me shumë kënaqësi kanalin MTA, edhe unë fillova të shikoja. Nga një herë e shikoja edhe në mungesën e bashortit. Bashorti im më thoshte që bëje bejtin dhe unë i thosha se jo nuk e mbaj dot këtë përgjegjësi, sepse familja ime është e madhe, kam shumë punë në shtëpi. Dhe pastaj kur e dëgjova, kur pash filmin për Dejjalin që është përgatitur nga xhamati, më pëlqeu shumë arsyetimi. Më përpara kur nuk isha dërguar një komentim të tillë. Vijova të shikoja më shumë programe, fillova të falja më shumë namaz dhe për ditë të tahajjud. Dhe një herë Abdul Qadir Aude sahibi erdhi në Turqi dhe atëherë e pranova xhamatin. Dhe më pas edhe vajzat dhe nuset e mia pranuan xhamatin dhe ne diskutonim rreth xhamatit se ky është pikërisht Islami i vërtet. Dhe ditën kur e kam pranuar xhamatin, duke bërë bejtin, pash në ëndër që unë po recitoja ajetet e surës Kehf. Atëherë u binda që Zoti i Madhrishëm do të na shpëtojë nga ndikimet e Dejjallit dhe unë do të bëhem ndër ndihmtarët e Imam Mehdiut. Falënderimi i takon Zotit që ai më mundsoi këtë gjë dhe unë të kryej përgjegjësinë e kësaj detyre. Kështu që vetë shkruan ngjarjen edhe kërkon edhe që ne të lutemi për të. Pastaj si xhamati vendoset në vendet e reja, si ndihmon Zoti i Madhrishëm, kemi ngjarje të ndryshme. Abdul Qudus sahibi, që është misionari i xhamatit në Benin, thotë që misionari Zakaria sahibi shkoi për tabligh në një fshat dhe aty një njeri tha se njerëzit janë në punë, hajdini ditën e xumas. Atëherë do t'i gjeni njerëzit. Kështu që misionar sahibi vajti përsëri ditën e xumas, hyri në xhami, pastaj fali 2 nafil dhe i kërkoi imam sahibit dhe këshillit atje, kërkoi leje që të bëj tabligh. Misionar sahibi ligjëroi komentimin e surës El-Fatiha që ka bërë Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam. Gjatë kësaj njerëzit u emocionuan kaq shumë sa që ngriten sloganet tekbiri. Kur përfundoi takimi, imam sahibi tha që unë kam lindur musliman, por deri më sot nuk kam dëgjuar komentim kaq të përkryer të surës El-Fatiha. Nëse ky është mësimi i xhamatit, atëherë të gjithëve ju uroj që ta pranoni këtë xhamat. Ne bashkërisht e pranojmë këtë. Kështu që bashkë me imamin, gjithë këshilli i muslimanëve e pranoi xhamatin dhe aty u krijua xhamati pra ynë në një vend të ri. Thot që më pas hoxha tjetër i fshati filloi të tregohej shumë i ashpër. Sapo erdhi misionari unë në shtëpi, ai e mori në telefon dhe tha se nuk duhet të shkelesh më fshatin ton. Kur ishte ijtemaja e xudamve dhe mualim sahibi shkoi atje për t'i thirrur djemt, ai hoxha i ndaloi djemt dhe tha që nuk duhet të shkoni, sepse ata nuk janë musliman, por këta ahmedian të poshtë antarësuar të rinj e mohuan dhe morën pjesë në ijteman e xhamatit. Në këtë mënyrë Zoti i Madhrishëm i dëshpëron edhe hoxhallarët e tillë dhe zgjeron xhamatin. Një tjetër ngjarje për vendosjen e xhamatit në vendet e reja që ka të bëjë me rajonin Orosha, misionar sahibi shkruan
që me bekimin e Zotit është vendosur xhamati në një vend të ri që quhet provinca Same. Këtu nuk ka qenë asnjëherë në një Ahmedian. Ne bëm shumë udhëtime, shumë fletushka kemi shpërndar, edhe elhamdulillah me bekimin e Zotit, jo vetëm që kemi filluar të merrnim mentarsime, por edhe xhamati u regjistrua atje dhe po blihet tashmë një truall për xhamin e xhamatit, edhe vetë antarët e vendas të xhamatit po përgatisin tulla. Përbashkë me këtë, filloi edhe kundërshtimi nga muslimanët e tjerë. Kundërshtarët përpiqen gjithçka, po bëjnë gjithçka për të përhapur urrëtie ndaj xhamatit. Dhe ne morëm leje nga organizatorët dhe organizuam një debat mes nesh edhe hoxhallarëve të tjerë dhe u bën thirrje në gjithë fshat. Dhe kur në kohën e caktuar ishim mbledhur atje dhe ishin të pranishëm edhe shumë musliman jo ahmedian, pikërisht dietarët sunni nuk erdhen. Atëherë fshatarët një zëri thanë se hoxhallarët e tillë nuk kanë asgjë tjetër përveç se të përhapin urrëtie. Allahu i madhërisëm me rrugë të ndryshme mundson që njerëzit e rinj, pra ahmedianët e rinj, të forcohen në besim. Nga Burkina Faso, Amir Sahibi shkruan që në një fshat në Abir kemi bërë tabligh dhe aty me bekimin e Zotit shumë njerëz e pranuan xhamatin. Bëm një xhami të thjesht, e përcaktuam një misionar edhe rregullisht filloi të falej namazi xumas. Hoxha jo ahmedian u ashpërsua dhe ai erdhi fiks në namazin e xumas edhe gjatë fjalimit ndërpreu dhe foli shumë kundër xhamatit dhe më pas ai ndërtoi një xhami përballë xhamisë son edhe njoftoi që xhamia e xhamatit Ahmedia do të mbetet thjesht si magazin sejadesh, por ndodhi e kundërta. Xhamia e tij sot përdoret vetëm për nga familja e tij, ndërsa xhamia e xhamatit mbushet çdo xhuma mbi 250 veta, edhe pse është shumë e vogël, dhe mbushet plot e përplot. Si pranohen lutjet e ahmedianëve, Zoti i Madhrishëm me ndihmën e tij? Misionari i xhamatit nga Benini, Ansar Sahibi, pra shkruan që në një fshat asnjë 200 njerëz e pranuan xhamatin dhe tani çdo xhuma dhe të mërkurën bëhet vaz në këtë fshat. Presidenti i xhamatit ka një vajzë që ishte u sëmur shumë, aq sa që ajo nuk mund të lëvizte më. Shkova te presidenti dhe i thash, lutuni edhe shkruajini një letër edhe kalifit që të lutet për të. Presidenti e bëri, pra më dërgoi edhe mua letrën. Të nesërmën, kur shkova prapë atje, pra misionar Sahibi thot, kur shkova prapë atje, njerëzit thanë që vajza e presidentit as nuk flet më tashmë. E quan në spital, mjekët dhanë përgjigje se nuk mund të bëhet gjë për të. Thirrën një hoxh i cili bori rukje dhe mori në këmbim 40.000 franka dhe një tash. Të nesërmën erdhi një hoxh tjetër, edhe ai mori një shumë të majme. Dhe këta njerëz u dëshpëruan edhe thanë se tani që do të vdes kjo vajzë, do ta çojmë te babai i saj, kështu që kur e sollën te presidenti i xhamatit, te jati, ai përsëri më shkroi letër dhe një ditë pas asaj ajo filloi të vënë televizje edhe deri në darkë ajo më nuk ishte sëmundje. Pas 2-3 ditësh kur njerëzit e panë, askush nuk besonte se ishte e njëjta që do të pëllëngonte në shtratin e vdekjes. Pra kjo në këtë mënyrë u vendos një shenjë vërtetësisë së Mesihut premtuar alayhi salam. Nga Burkina Faso, misionar Sahibi thot, Fenze Kerim Sahibi pra thot që ne për tabligh shkuam në një fshat. Tabligh do thot përhapash xhamatin
Dhe kur mbritëm aty I kërkuam imamit asaj xhamie leje për të bërë tabligh, ai tha që ju kishit ardhur edhe përpara dhe ne kishim pranuar xhamatin dhe disa nga banorët e fshatit. Shumë të tjerë nuk e kanë pranuar, kështu që e bëjni edhe sot tabligh, ndoshta edhe të tjerë do ta pranojnë. Kështu që për një kohë të gjatë vijoi sesioni pyetje përgjigjesh dhe edhe ata që e kishin pranuar xhamatin, njëri prej tyre u ngrit tha që unë e kisha planuar xhamatin, mirë po nuk e kisha ditur kaq me kaq siguri, por sot më janë zgjidhur edhe shumë pyetje të tjera. Edhe ne jemi bashkë me ju. Kështu që imami u tha banorëve të fshatit, ata që nuk kanë bërë bejtin deri më tani le ta bëjnë, sepse kjo është Islami I vërtet. Në këtë mënyrë gjithë fshati alhamdulillah e pranoi xhamatin. 73 veta pra e pranuan atë din. Pra nëse Zoti I Madhërisëm po u hap zemrën për duke u mundësuar të pranonin Islamin, në vërtet kjo është bekimi I Zotit. Nëse të thuash për këtë që pse ndodh vetëm atje, ndodh sepse vetëm ata kanë interes për fen, ata qëndrojnë gjatë gjithë natës për të dëgjuar fen, ndërsa këtu njerëzit as nuk kanë kohë të ulen ka gjatë për të biseduar për besimin edhe për të bërë pyetje përgjigje. Nga India, Naib Nazir Da'wat ila Allah shkruan që vizituam qytetin Lakhimpur dhe aty banonte një Ahmedian Abdusattar sahibi dhe pas një kohë të gjatë e takuam. Kur e takuam ai filloi të qante me danes. Ai tha që ata banonin në fshatin Kiranpur edhe kishin 50 dylum tokë, kishin biznes të fuqishëm. Para 12 vitesh kishin pranuar xhamatin dhe më njëherë pas bejtit kaq shumë u kundërshtuan nga muslimanët e tjerë saqë ata e vërsulën, e sulmuan me gur shtëpinë edhe I dëbuan nga shtëpia. Tha më plagosën djalin rënd, bashortes I thyen dorën. Dhe kaq shumë ishte kundërshtimi saqë ne shitëm edhe tokën edhe shtëpinë me një çmim shumë të vogël edhe u larguam nga fshati dhe u vendosëm këtu në këtë qytet. Edhe por mirë po kundërshtarët nuk hoqën dorë nga kundërshtimi as këtu. I nxitën muslimanët e tjerë në gjithë qytet saqë u bën një bojkotim ndaj nesh. Të gjithë sa herë që kalojnë na lëndojnë. Edhe në këtë mënyrë ne shkëputëm kontaktin me xhamatin, por Zoti I Madhërisëm na mundsoi një shenjë të vërtetësisë me Mesihun sallallahu alaihi wasallam. Ata kundërshtar që ishin në pararoje në kundërshtimin e xhamatit ndaj nesh, po udhtonin me një autobus në dasëm. Autobusi I tyre ngjeci pikërisht në shinat e trenit. Erdhi një tren dhe u bën një aksident I rënd. 28 veta vritën aty për aty. Kufomat nuk identifikoheshin. Nga një kundërshtar I xhamatit, 9 veta në shtëpinë e tij kanë vdekur. Edhe të tjerë që kanë mbijetuar mbetën sakat. Dhe ne vizituam spitalin për të parë të lënduarit edhe të afërmit e atyre kundërshtarëve fshinin fytyrat nga turpi përpara nesh. Pastaj një imam I një xhamie mblodhi ata kundërshtarë të afërmit e tyre dhe më ftoi edhe mua dhe u tha: "Kërkojuni falje këtyre. Mos I lëndoni më këta njerëz sepse juve ju ka ardhur kjo fatkeqësi nga Zoti." Dhe në këtë mënyrë pra ata ahmedian që e rifreskuan bejtin, e lidhen veten e tyre përsëri me xhamatin për shkak të kësaj shenje. Ata e pranuan xhamatin duke studiuar, edhe kështu Zoti u ashtoi edhe besimin. Misionari I xhamatit të Kosovës shkruan, një hoxh I famshëm I Kosovës, I quajtur Shefqet Krasniqi sahib, për një kohë të gjatë ishte imam I xhamisë kryesore të kryeqytetit. Ishte edhe profesor për studimet islame në universitet dhe ishte shumë I famshëm. Para disa vitesh, në radio dhe në emisionet e tjera dhe në internet po ashtu, ai foli shumë keq për xhamatin dhe I nxiti njerëzit kundër nesh. Zoti bëri që ai u akuzua për karakterin e tij dhe u përjashtua nga universiteti. Më pas e zuri policia për akuzën e mbështetjes së terrorizmit dhe për korrupsion. Shumë ditë mbeti në paraburgim. U përjashtua edhe nga xhamia kryesore dhe nga shërbimet e tjera.
Gjithashtu, edhe disa imam të tjerë të vendit që nxisnin të tjerët kundër xhamatit, si vjet i zuri policia në akuzën e përhapjes së urrëties fetare. Ulemat e vendit nuk u përballën me poshtrim të tillë ndonjëherë më parë. Në këtë mënyrë, Zoti i Madhrishëm i forcoi në besim ahmedianët që jetojnë atje. Dhuna ndaj ahmedianëve të rinj dhe pas asaj forcimi i tyre, për këtë ju kam dhënë shembullin e Indisë edhe më parë. Ju jap edhe një shembull tjetër që vjen nga fshati i UP-s, pra Uttar Pradeshit të Indisë. I gjithë fshati ishte bërë ahmedian, por për shkak të kundërshtimit shumë prej tyre hoqën dorë, përveç njërit që Muhammad Sahibi, ai e ruajti besimin dhe gjatë këtij kundërshtimi Muhammad Hanif Sahibi i vdiq djali dhe kundërshtarët nuk e lejuan që të falin xhenazen edhe të varrosnin atë në varrezën e fshatit. Por Hanif Sahibi u tregua i palëkundur, fali vetë xhenazen dhe djalin e varrosi në oborin e shtëpisë. Kur ai pati kontakt me xhamatin, u përlot dhe familjarisht e rifreskoi betin. Kur u pyet se pse nuk e kishte kontaktuar xhamatin, ai tha që jo, ahmedianët i kishin thënë që qendra e xhamatit në qytetin e atij shteti, pra në Uttar Pradesh, në Lucknow, kishte marrë fund, edhe ne nuk kishim patur kontakt me Kadianin. Megjithatë, nga që ishte i palëkundur, u tregua i fortë, Zoti e mbajti në udhëzimin e xhamatit, ndërsa ata të cilët kishin pranuar xhamatin për një qëllim të caktuar hoqën dorë nga për shkak të këtij kundërshtimi. Nga Ivory Coast kemi një shembull tjetër, pra nga në bregun e Fildishtës, një ahmedian i ri, Bomba Seko Sahibi, pasi e pranoi xhamatin, i njoftoi vëllezërit për pranimin e xhamatit. Vëllezërit e tij thanë që nëse brenda 3 ditësh nuk heq dorë nga xhamati, do të veprohet sipas shariatit islamik dhe do t'i pritet koka. Edhe bashkë me këtë i dhan pjesën e tij të biznesit edhe hoqën dorë nga çdo bashkëpunim ortakri me të. Por ai u tregua i palëkundur. Nga Franca, Amir Sahibi shkruan që me bekimin e Zotit Madhrishëm tashmë xhamati po përhapet përmes kanalit të xhamatit MTA. Po hapen rrugë të reja komunikimi me njerëzit dhe fjalimet e mia, pra hutbet e mia i dëgjojnë edhe të tjerët, edhe duke treguar ndikimin e këtyre, Amir Sahibi tregon një ngjarje që një shok, Daniel Sahibi, bëri bejtin edhe pranoi xhamatin. Ai tregon që përpara se të bënte bejt, ai banonte në ishullin Mayotte, një ishull që është pjesë e Francës, dhe aty ai shkonte në një xhami, imami i asaj xhamie shpesh shikonte hutbet e mia në kanalin MTA. Dhe thot që një ditë unë në fjalimin tim, hutben time, fola për vdekjen e Isait alayhis salam dhe ai pati ndikime dhe u interesua. E pyeti imamin e xhamis. Ai thot, imami i xhamis më tregoi diçka rreth xhamatit, ishte një imam shumë i mirë, nuk kishte asnjë qëllim tjetër. Edhe ai madje tha që lutu që ne të gjejmë rrugën e drejtë. Tha, unë pata ndikim nga fjalët e imamit, mblodha gjeta disa libra, kërkova në internet edhe gjeta të njëjtën hutbe të përkthyer në gjuhën frënge. Dhe pastaj gjeta edhe literaturën e xhamatit në frëngjisht, dhe që ishin edhe për vdekjen e Isait alayhis salam. Kështu që kur i dëgjova dhe i lexova këto materiale, e bëra bejtin. Amir Sahibi shkruan për avion, Amir Sahibi Francës, kur ne kontaktuam imamin e asaj xhamie të ishullit Mayotte edhe ja dërguam librat e xhamatit,
me bekimin e Zotit, ai imam bashk me 70 veta të tjerë u antarësuan në xhamat. Kështu Zoti i bekoi që mijëra kilometra larg, vetëm përmes fjalimeve të xhumas, ata e pranuan xhamatin. Kjo është mirësi shumë e madhe e Zotit të Madhërisëm që ai na bëri përmes kanalit MTA. Çfarë ndikimi bën literatura jon tek të tjerët? Nga Kongo, Brazil, misionari ju shkruan një Ahmedian i ri, Ambima Sahibi, duke treguar ngjarjen e betit të tij, tha se një ditë vajta në shtëpinë e vllait tim të vogël dhe pash një libër në gjuhën frënge që titullohej Historia e vërtetë e Isait alayhis salam. Mora librin edhe pastaj përmenda për këtë libër priftit. Prifti tha se mos lexo literaturë të tillë pa menduar se të prishet besimi. Por kur e lexova, mua mu hapën syt. Edhe unë e kuptova që prift rinjt shumë gjëra fshehin prej nesh. Më pas rishikova citatet nga Bibla, pyeta vllain i cili që pari e kishte pranuar xhamatin, edhe e pyeta se nga ke marr librin. Ai më tha që e ka marr nga xhamati musliman Ahmedia dhe më pas tha që pas pak ditësh unë do të shkoj në shtëpinë e xhamatit dhe do të shikojmë Gjelsa Salanën e Gjermanisë. Do të shikojmë vetë dhe mund të pyesim se edhe për Islamin. Kështu që ne shkuam në shtëpinë e misionit, e pam Gjelsa Salanën e Gjermanisë përmes kanalit MTA dhe kur dëgjuan fjalimet e mia aty e pranuan. Edhe atë ditë kur u bë bejtin e Gjermani, e pranuan edhe ata xhamatin edhe bën bejtin. Edhe tani e kuptoj që vjeta ime ka një qëllim. Pas bejtit njerëzit sjellin edhe ndryshime të pastra në jetën e tyre. Nga Uzbekistani, një Ahmedian i ri, Zahir Wahid Sahibi, thot që pasi e studiova tefsirin e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam për surën El-Fatiha, tashmë mua më ka ndryshuar namazi. Unë tashmë fal një namaz tjetër që nuk e kisha falur më përpara. Sidomos hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam në lidhje me ihsanin, pra me kuptimin e ihsanit, që shpjegon Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam ishte mbreslënse. Po nga Kosova, misionar Sahibi shkruan që Ahmedian të rinj po shtohen në besim dita ditës. Një miku ynë, Nazir Bala e Sahibi, që punon në komunën e një qyteti, por pasi pranoi xhamatin pavarësisht nga angazhimet e tij, jep kohën e tij të plot për tabligh. Sa herë që bëjmë ndonjë organizim, ai vjen më një herë, ai tregohet i gatshëm edhe për të bërë tabligh edhe në vendin fshinj. Përmes tij kemi gjetë shumë kontakte të reja. Një herë kemi organizuar një program për tabligh, por pavarësisht ai ishte shumë i sëmur, mori pjesë në atë program. Gjatë programit ndjeu pafuqinë dhe ktheu në shtëpi. Bashortja ishte infermiere, ajo i dha sirum, i bëri sirum, edhe ai u kthye përsëri deri pas dite edhe vijoi përpjekjet në këtë program për tabligh. Pra kjo është vrulli i këtyre njerëzve që po pranojnë xhamatin tani. Misionari i xhamatit nga Kongo Brazili shkruan, Ibrahim Sahibi, pra, që në një fshat është një taksa mbledhës. Ai thot që dhëndri i tij ka pasur keqsjellje ndaj tij. Ai për ditë vinte, kthehej nga puna i dehur edhe fjalose me mua. Por pasi e pranoi Islamin dhe Ahmediatin, ai ka ndryshuar totalisht. Jo vetëm që hoqi dorë nga alkooli, por edhe është bërë shumë i butë në fjalë, edhe për mua kjo është e jashtëzakonshme. Ky është ndryshimi që sjell Zoti i Madhërisëm. Nga Burkina Faso, një Ahmedian i ri shkruan, pra Suri Hamid Sahibi, thotë që kur kam qenë jo Ahmedian, kam qenë i rrethuar në një sër vështirësish. Shkoja te hoxhat, te shejhet, ata më thoshën sill një dash, sill një pul që do therim në filan vend. Por kur u njoha me xhamatin musliman Ahmedia, më pëlqeu shumë mesazhi dhe
mbas e pranova xhamatin dhe ato para që u jepja hoxhallarëve edhe në vendet e idhujtarisë, fillova të jepja si kontribut në xhamat, pash që unë nuk kisha fëmijë dhe fëmijët më vdisnin, pasi e pranova xhamatin, pata një fëmijë, alhamdulillah, që jetoi dhe që jeton. Dhe edhe ato vështirësi që kisha mu larguan, erdhën hoxhallarët edhe më thanë se pse ke pranuar xhamatin, pse ke hequr dorë nga feja që ishte të etërve tuaj. Ai tha që unë kur jap në rrugën e Zotit, ai më kthen 2 fish. Zoti më ka ndryshuar gjithë gjendjen e shtëpisë, çdo punë që mendoj, alhamdulillah, bëhet. Edhe Zoti i Madhrishëm vetëm më solli në këtë rrugë, ndërsa rruga e të parëve të mi ka qenë e humbjes. Me radio bëhen bejte pra antarësimin e xhamat nga Benini, misionari i xhamatit shkruan që nga rajoni Mere një shok krishter, Gjorafen sahibi, një ditë kontaktoi në gjatë emisionit ton radio edhe pyeti për ardhjen e dytë të Isait alayhis salam dhe neve naftoi që të pinim kafe me të. Ne dham përgjigje dhe pastaj shkuam dhe takuam dhe biseduam gjerësisht nga vargjet biblike dhe pastaj kur e pranoi argumentin, e pranoi islamin përmes xhamatit musliman Ahmedia, e pranoi që edhe ardhja e dytë e Isait alayhis salam nuk është ajo siç mendojnë të krishterët e tjerë, dhe këtë gjë pra e kuptoi dhe e pranoi islamin edhe u antarësua në xhamatin musliman Ahmedia. Gjatë bisedës ai tha që prej një kohe të gjatë ai dëgjonte programet tona dhe sidomos në të hënave dhe të enteve, ai kthehej në shtëpi pikërisht për të ndjekur këtë emision. Pra, nëse njerëzit kanë kurreshtje, kanë kërkim, Zoti i Madhrishëm vetë i uzon. Misionar sahibi nga Bolivia shkruan, Ghalib sahibi pra, shkruan që William Shahin, që ishte prift i dëshmitarëve të Jehovait, ai ishte i krishter i lindur dhe ishte nga Libani. Dhe unë, thot misionar sahibi, kontaktova për të ditur më shumë rreth këtij sekti të krishterimit. Edhe që në takimin e parë, në vend që ai të më tregonte rreth dëshmitarëve të Jehovait, ai më filloi të pyeste rreth Islamit. Dhe kështu që tregova argumentet e Islamit, sidomos rreth Hazrat Isait alayhis salam nga Bibla. Ai u impresionua. E ftoha për xhuman, filloi të vinte çdo xhuma dhe pas çdo herë pas namazit të xumas diskutonim gjerësisht. William sahibi ishte i shqetësuar që po të antarësohe në Islam, pra në xhamatin Ahmedia, prindërit e tij do të bojkotonin edhe ai do të përjashtohej edhe nga puna. Por ai jepte përparësi kërkimit të së vërtetës. Kështu që nga që dinte arabisht, filloi të studionte rreth xhamatit nga vefaqja xhamatit në arabisht. Pas këtij studimi, tha që isha në kërkim të së vërtetës prej një kohe të gjatë dhe tashmë e kam gjetur, edhe pa u merakosur për as për punën e as për prindërit, e pranoi Islamin dhe u antarësua në xhamat. Si ndikohet mesazhi i xhamatit tek të tjerët, që pranojnë xhamatin, që mos e pranojnë? Kamran Mubashir sahibi, misionari i xhamatit nga Australia, shkruan që ne vendosëm të shkonim shtëpi më shtëpi, derë më derë, të tregonim rreth Islamit të vërtet. Kur trokitëm një derë, doli një burr që ishte i zemëruar dhe dridhe nga zemërimi dhe më duket sikur do të më sulmonte. Edhe më filloi të më thoshte që kur keni ardhur ju muslimanët këtu në vendin ton, neve na shkatruar paqja. Largoni nga vendi ynë dhe na lini rehat. Edhe nuk integroni në shoqërinë tonë. Kur ai pushoi, i thash që keni të drejtë, sepse ka disa të ashtu quajtur muslimanë që paraqesin një islam ekstremist, ndërsa mësimi ynë është dashuri për të gjithë, urrëtie për askënd. Xhamati musliman Ahmedia paraqet islamin e vërtet dhe çdo vend ku banon integrohet në atë vend me vlerat islame. Fëmijët tanë thaj luajnë futboll me australianët, edhe unë kam ardhur i ri edhe jam antarësuar në bibliotekë
edhe vizitoi bibliotekën, kështu që u qetësua edhe që ishte kaq i zemëruar sa që dridhe, u qetësua dhe foli gjerësisht rreth Islamit dhe pastaj tha që dua të bëj një foto me ty. Pastaj e ftova, tha misionar Saibi, në xhamat, erdhi dhe filloi më gjerë. Kështu që Zoti i Madhrishëm i zbut zemrat e të tjerëve përmes xhamatit musliman Ahmedia. Disa në hutben e kaluar kam thënë që ata që kanë ardhur për azil duhet të bëjnë të tabligh. Një azil kërkues që është në Gjermani, ai shkruan me ngjarjen e tij, tha që ditën kur kisha vendimin përfundimtar në gjyq, gjyqtari më pyeti, ti a shpërndan fletushkat e xhamatit? I thash, po, unë i shpërndaj. Gjyqtari më pyeti në cilat vende i shpërndan? Edhe tregova vendet ku i kam shpërndar. Tha që po, në filan vend e kam marrë edhe unë fletushkën e xhamatit. Mirë, po ta pranoje çështjen edhe i dha azil. Në këtë mënyrë Zoti i hap rrugët edhe atyre njerëzve që janë në vështirësi. Po nga Australia, Kamran Sahibi shkruan që Khudamul Ahmedia, pra të rinjtë e xhamatit, disa prej tyre kanë pasur ngurim që të visheshin me fanellat e xhamatit dhe të bënin tabligh. Dhe ishte një event i tillë ku khudamët të visheshin me fanellat e xhamatit dhe të dilnin. Këtu në Angli ka pasur një gjë e tillë, por tashmë alhamdulillah xhamati u njoh kaq shumë saqë askush nuk ka një rezervë të tillë, një kompleks të tillë. Kështu që edhe në Australi ishte një program i tillë, edhe khudamëve u ishte kërkuar që ata të dilnin me fanelën e xhamatit dhe të bënin tabligh. Misionar Saibi thotë që një djalë i ri erdhi tek unë dhe tha që unë nuk e vesh dot se më vjen turp. Edhe i thash që ti vishe pikërisht për shkak të kësaj njerëzit do të vinë te ti. Kështu që kështu ndodhi kur grupi i khudamëve të xhamatit doli dhe njerëzit filluan të bënin foto me ne dhe na morën intervistë dhe kaq shumë njerëzit u rrethuan dhe kaq shumë mundësira në janë hapur për të bërë tabligh saqë ne nuk imagjinonim. Edhe ai djalë që më përpara kishte turp për të veshur një gjë të tillë, një fanelë të tillë, e kuptoi që të gjitha bekimet tashmë janë të lidhura me xhamatin. Në këtë mënyrë pra Zoti i Madhrishëm po hap zemrat edhe të rinjve tan që si duhet të shërbejnë xhamatit. Me bekimin Allahu i Madhrishëm e njoftoi Mesionin për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përmes shpalljes fahana an tu'ana wa tu'rafa bayna an-nas. Duke sqaruar këtë Hazrat Mesiu për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam thot, do të vini kohë, pra Zoti më tha se do të vini kohë kur ti do të njihesh mes njerëzve. Thot se ky është kuptimi i kësaj shpallje. Mesiu për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam vijon këtë gjë Zoti më ka treguar në vitin 1883 dhe më pas edhe 2 herë të tjera më erdhi kjo shpallje. Dhe në atë kohë mua nuk më njihte askush. Valla është punë e njeriu që ka bërë gjithë këtë famë, kurse si, kjo është punë e Zotit që ai se para lajmëron për një ngjarje dhe sepse ai është njohësi të padukshmes dhe krijon edhe mjetet për të realizuar atë punë. Për ditë përmbushet kjo profeci që njerëzit pra e njohin Mesionin për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe hyn në bejtin e tij, në beslidhjen e tij pra. Mesiu për Muhamedit sallallahu gjithashtu thot që Allahu i Madhrishëm bën një profeci dhe ajo përmbushet dhe sot ne shohim që Zoti i Madhrishëm e shqoi emrin e Mesiut për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, emrin e xhamatit në vendet më të larta të botës. Ai zë që kishte lindur nga një humbëtir, sot tashmë është përhapur në çdo anë të botës, në 210 vende të botës. Për numrin e vendeve dua t'ju tregoj edhe një rezervë që kanë disa njerëz. Disa njerëz thonë se xhamati ndoshta egzageron në tregimin e këtyre numrave
sepse si edhe Kombet e Bashkuara kanë një përfaqësi prej 190 vendesh. Është e vërtetë që Kombet e Bashkuara kanë këtë përfaqësim, mirëpo në botë ka më shumë se 220 vende. Ditët e fundit BBC-a po transmetonte një ndeshje sportive live, edhe thoshte se kjo ndeshje po transmetohet në 220 shtete të botës. Kështu që njerëzit që e lidhin këtë numër me numrin e shteteve të Kombeve të Bashkuara, duhet ta dinë që numri i vendeve në botë është më shumë se sa kaq. Dhe nuk ka asnjë egzagerim në këtë çështje. Allahu na bëf të përhapim sa më shumë mesazhin që ai na dërgoi përmes Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.